Komisioni i shëndetësisë ditën e sotme u shoqërua me debate të forta mes palëve. Deputetja e rithemelimit Elbana Vokshi, ndërkohë që ka kërkuar sqarime në komision nga Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Elbana Kociu, ka denoncuar një rast të pa precedent. Por një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në QSUT jo më larg se ditën e premte në të gdhir. Duke u e premtja në QSUT kanë ikur dritat për më shumë se 2 orë. Si pas këti punojnësi, ka pasur 4 të sëmur që kanë humbur jetën gjatë periudës që nuk ka pasur drita, sepse kanë qënë të intubuar në reanimacion, nuk ka funksionuar as linja e backupit, nëse kjo informacion është i vërtet, do t'ishte një skandal shumë i madhë. Por ishte që së utë që hodhi poshtë denoncimin e vokshit, duke konsideruar atës si një mashtrim. Në datën 5 prill në orën 1:30 të mëngjesit punojnë si teknik të shërbimit 24 orësh kanë konstatuar luhatje të energjisë elektrike pranë shërbimit të reanimacionit qendror. Qendra Spitalore Universitare Nën Tereza sqaron opinionin publik se nuk ka asnjë të vërtetë sikur se është raportuar ditën e sotme me humbje jetë të pacientëve dhe se shërbimi ndaj tyre nuk është cënuar në asnjë moment. Mbi këtë situatë për edhe për gjëndje në urgjensës e që sotë, ku një ambient i saj u përfshin nga flakët pa kohë më parë, Ministria Shëndecis dhe Mbrojtje Sociale do të japë sëjarime ditën e jente në seancën plenare.